Që je projektuesi i Big Brother 5-is. Ti që çdo gjë që flet këtu bëhet. Ha? Ha, më fol. A ndjen ai diçka? Ndjen ai, e kam qenë që ma i se robi dhe ndjen, dhe thot. Jo, edhe ndjen, jo, edhe ndjen robi. Jo, e ndjen robi, ka ndërgjegje robi, ti as ndërgjegje nuk ke, më. Ti as ndërgjegja nuk të vret për burit. A e kupton ça më ke bo mu ti? A di sa bal ti dërkuc më ke hedh ti mu, vlla? Po pse kujto ti se s'e kam ditu këtë gjë? Pse kujto se kam nejt kot me ty unë? Pse kujto ti se vërtet e hongë ti që do isha ortak me ty unë? A e kupton se ça gjë e ka marrë përsipër unë në jetë, vlla? Të rri me njerëz psikopatë, budalla si me ty. A e kupton, more? Më ndigjon ti unë? E, pak të thuj, më fal, more, burri, të thuj, o Artan, ke drejt, ke të drejt, më fal që ti më ndihmove, më fal për gjitha gjërat që kam bërë për ty. Thuj, më vlla, o, o Rogert, o thi, o thi, o Luc. Pse nuk fleta më? Po foli emër burri, si burrat më. Bo u tregoj erë burrë më. Si që po tregoj mu me ty që po t'i tregoj gjitha budalliqe që ke bo me mu. Ka shimeje. Pse s'flet? A je burr? A je burr? Rogert, je burr apo si je? A je burr, ma je nga malësia, ma, a trego vetën se. Burri që është burr, tregon, po Artan, ti ke bo këte për mu, unë kam bo për ty, mi tregoj që këtë mirat të tuja. Ha? A, s'të pëlqen, ha? Kur s'ke qa me fol, shuja bo, ha? Këtu do më kesh ti. Këtu do më kesh, po ti. O, Rogert, o, Rogert, këtu do më kesh, po. More vesht. Am rregull. Rogert, Rogert, lutju publikut të bëjnë lider, të bëjsh banorët të vujnë, të marrish buxhetin ta fusish në valixhe, ta bësh kasafort, e ke mush valixhen me gjithë ushqimet e tuja, buxhetit ta. Çoge, Rogert, ço lutju publikut, publik të lutem, votojni këte njeri këtu, aman votojni që të bëhet lider, sepse shtëpia nuk e bën lider dot, nuk ka mundësi me bo asi lloj gjoje, nuk të ka dal asi gjo sot, ah po, të doli gjo, atë e di, kutia Pandorës.